Në këtë moment, pikërisht dje dhe sot, ndërsa ne kemi dy luftra, njëra e pambyllur dhe tjetra e sapo nisur, ndërkohë në Shqipëri ndodh ky summit i procesit Berlinit, presidenti francez vjen dhe bën një prapakthehu në mënyrën se si komunikon, ndërkaq në Pekin bëhen bashkë Rusia me Kinën dhe me sa duket dhe Serbia do i bashkangjitet nëpërmjet presidentit Vučić i cili mungoi në këtë summit. Pra mund të themi që këtë javë palët janë përballë. Pjesëmarrja e Vučićit në Pekin dhe bashkimi i tij me një grup të regjimeve autoritare në lindje e shtron në disa pyetje themësore. Së pari e shtron pyetjen se sa seriozisht merret Bashkimi Evropian nga Serbia dhe nga përfaqësues të saj politik, se nëse samiti i Tiranës ka qenë i menduar si një forum i rëndësishëm për të ardhmen politike të Ballkanit dhe njeriu me mendim në Serbi, sikur se është Vučići, nuk është e domosdoshme, por shkon në Peking, tregon që Serbia dhe më tutje e ndjekat politiken e të dy karrikave, një karrik e ullur pran blokut të demokracive dhe një karrik e ullur pran blokut të autokracive. Dhe unë edhe që kjo është një pyetje serioze. Së dyti është një përgjegje në raport edhe me vetë Bruxellin, edhe me zotin Michel, edhe me zonin van der Leyen, po dhe me zotin Scholz dhe me Macronin. Se unë jam i sigurt që në një situatë të liderve të tjerë evropian, sikur se ka qenë Merkel, Vučići do ta mendonte dhe rimendonte se në hierarhinë e prioriteteve të tij, ato të ishte më e rëndësishme të ishte në Peking apo të ishte në Tiranë. Së treti, pyetja është edhe kësaj natyre, me që ky projekti i ri i cili dhe i vjetër i cili parashën ndërtimin e këti ripi rrugë të rete mandafsh që e lidhë Kinën me Evropën, ka një rivalitet me atë se çfarë vendos në takimin e fundit të G20-it, që partnerët amerikanë zbashku me Indinë, zbashku me Arabinë Saudite, me Emiratët, mendojnë që ta bëjnë një rrugë paralele e cila do ta lidhte lindjen me Perëndimin. Dhe insistimi Vučićit që të merr pjesë pikërisht në projektin kinez tregon që Serbia vazhdon të mbetet jo vetëm një bastion rus dhe i politikës ruse në Ballkan, por është edhe një bastion i Kinës dhe i autokracive lindore në Ballkan dhe mendoj që BE-ja mund të jetë kredibile para nesh në rajon, para gjithë neve në rajon, jo vetëm para shqiptarëve, nëse vërtet Bruxelles është i prerë në qëndrimet e tij.